O avokat, po më ke harruar fare o vlla. Ja, se kam harruar gash, po Pse më ke bot dalje o vlla. Në di, mbrojtja është sulmi mbrojtja me e mirë ka thënë ai. A? Sulmi mbrojtja me e mirë, ç'a bëre? Si ke kaluar gash? Po ku je o beu më i mirë e më trendi i Shqipërisë, ku je më shkatron fare kur i thua atyre juve keni fatin që t'intervistoni një avokat bea. Po normal o gash. Po mos u kam thënë një gjë që da ke fatin o njeri ja. Mando, na e qot dyshet lutem. Të gjoj vlla, të gjoj. Do na vazhdosh po? Po gash. Vlla. Më gjon. Po. Do. Më gjon? Okej. Po të gjoj, unë jam okej. No. Jemi çik me probleme teknike sot. Mos na e vëre. Po ku e ke Armando sot? Po Armando është jashtë, është në mendjen time. Ja, u rregullu tash. Erdhi Armando. Early. Po si ke vajtur? Po mirë. Këto angazhimet e reja. Po mirë, me angazhimet e reja. Mirë o avokat, pak i ngarkuar vlla, që është e vërteta. Pak si shumë i ngarkuar. Por që nëse ti e ke i vet ngarkesën, kështu që. Po shikoje, është diçka që është kjo mosha tani o ti kujtim që po si dham tani fuqi. Kur do t'jap? Patjetër. Fillosh ti biesh kokës me grushta, humba kohën. Edhe unë do doja sot të rria pushim, se pushime kam kështu zakonisht premten. Po ja një regjistrim që parë me Gjergj Legën, që jam kënaqur me kompozitorin. Po ja edhe juve ja u prisha rehatin, ja u mora gjithë miqve të mi, abuzova çik me juve, ja u prisha fundjavën. Ja, në fakt, për e mirë se edhe ne do të flasim sepse sot në fakt do të ishte një ditë feste, por fatkeqësisht ashtu siç tha edhe Azmeri, ishte një ditë shumë e trishtuar, sinqerisht. Dhe unë isha i ftuar në një organizim nga një miku jon deputeti Buja Leskaj, që ka një qat ai për në Vlorë, edhe ishim atje, kishim një takim e kështu, dhe bëm dhe omazhe tek ajo të sheshi flamurit, por pash që një situatë njerëz të cilët të pa interesuar, njerëz të cilët nuk dinë çfarë po bëhet, nuk dinë çfarë është bërë, pra nuk kanë asnjë njohuri lidhur me pavarësinë e Shqipërisë. Po pse duhet ta kenë valla? Pse duhet ta kenë? Thuajte mua pse duhet ta kenë? Ja, shiko dash. Unë të them një gjë. Problemi është që mund të jemi të vetmit vend, vetmi popull, që ne nuk kemi respekt për shtetbërësit. Gjithë bota ka respekt për shtetbërësit. Pra, për babain është, babai yt në shtëpi. Ta nëse ti s'ke respekt për babain tënd, që të ka bërë ty, ka krijuar familjen, ka hapur një, pra, e njëjta gjë është, e mora ngushtë e familja, por ata bën kombi, kaq. Po. Dhe nëse nuk ke respekt, atëherë çfarë mund të pretendosh ti të flasësh për patriotizma, nacionalizma, Shqiponja, flamuri, hidhe në krah, kombëtarja, bla bla bla, historira, gjëra pa pikën e vlerës fake, domethënë njerëz popull fake. Vetëm shqiptarët mund të jenë. Nuk ka, është e pamundur. Sepse i ke parti grekët çfarë bëjnë kur festojnë, kur kanë festën, mbyllin çdo lloj aktiviteti dhe festojnë, jo një ditë, po disa ditë. Pra i japin vlerë historisë të tyre, paraardhësve të tyre, kombit të tyre. Edhe po serbët po dësheti. Ne vetëm ne jemi kështu. Kjo është fatkeqësi, ky është mallkim. Ky është mallkimi. Sot a janë ndier keq avokat për shembull kur ke kujtuar gjyshin tënd që la gjysmën e pasurisë për këtë vend vlla. Lan kockat. Por u gjumtuat si familje vlla.
Edhe Po, prap po. vlla kur e shikon kështu këta plebent, prap të hedhin balt quajnë kulak, prap të shajnë pas krave, prap Shiko. thonë që është pjella e tyre të kuqt. A kupton se nuk po them njerëzit që mendojnë majtas, se njerëzit do mendojnë majtas djatas Jo, në qendër. unë nuk i ndaj ashtu, nuk është se unë i ndaj ashtu, kupton, por është më vjen keq për ata të parë të gash, sepse unë paktën e di dhe pak historinë, nuk jam historian, por e di historinë, dhe kur shikoj që ata kanë bërë luftra, kanë bërë kryengritje, ishin pjesë e rilindjes kombëtare, pjesë për ta iluminuar këtë popull me shkolla. Pra nuk i kanë lënë gjë pa i ofruar këtij populli. Pra e bën pavarësinë, i dhan para, e mbajtën me çfarë ata kishin të shendje të shtrenjtë të jetës tyre e vu në shërbim. Kupton, pra, po motu atyre, edhe kur i pushkatuan kështu ishte. Çdo gjë për atë dhe atë mbi të gjitha. Pra, nuk mbi familjen e pasturisë thoshin atë mbi të gjitha. Pra, kupto çka kontrasti është me këta sot, kur ti mendon që ai me një të rënd një mesazh kalon 50 milion euro në krahun tjetër. E kupton, domethënë, mua kjo më vjen keq o gash. Sepse mendoj ata, pa nuk është unë s'kam bërë asgjë për vendin, e kupton, dhe kjo që bëjmë më duket shumë pak në raport me atë çka kanë bërë ata burra, po shumë e vërtetë. Ka bërë ata, por dhe unë e di që flasim në këto kohra, po bëjmë shumë, në krahasim me të tjerët që shikojnë ata hallin e tyre, po që më duhet mua, po unë kështu, po ja, pse ta ashtu ta mbaj mirë, urtë e butë. Pra, unë e ti po bëjmë shumë, por është shumë pak në krahasim me çka kanë bërë parët tanë, kupton? Kuptohet. Kështu që kam ndjen një keqardhje sepse atje tek ajo vendi ku vajtëm ne bëmë omazhe, sot ka qenë shtëpia e Xhemil Bejvlorët, atij patriotit, nga familja Vlora, dhe ai nuk kujtohet, nuk e njeh njeriu në qytet. E të mëshme morgash. Po, profesor më lër Luka. Nuk e njeh njeriu në qytet. Nuk ka një emër institucion, ka një emër rrugë në periferi, në fund të Vlorës që asë një fjeri, e kupton? Domethënë, më vjen keq për këta burra që nuk i njeh askush dhe nuk i përmend emrin askush. Vetëm për më thënë është e tmerrshme më. Po lexoja që parë një status e një deputeti të Fierit, edhe kishin bajt ata kishin bërë omazhe sot, atje kanë krijuar një personazh të rrem aty që është Ton Çkilica. Po. Që ka qenë një sekretar i Omer Pash Brionit. Po. Që ka pas shpirtin që ndërtjeri. Po. Edhe se çka kanë sajuar një kështu atje që ai ta ngri flamurin aty e bëj kështu, kupton? Po firmëtar Fierin e ka përfaqësuar Hayreddin Bejsakrani, e kupton? Dhe ai deputeti ju referohesh, nuk dinte kë kishte firmëtar Fieri, ishte nga këta piskelot e rinj që po them unë, deputet nga këta të frustruarit që i din të gjitha dhe s'din asgjë. Po. Me emër Mile ai deputeti. Dhe Erio Mile. Ai fliste, kishte bërë ja 5 reshta dhe fliste dhe nuk përmend se emrin mor. Thosh lavdi, bën. E kupton ç'a nivelesh? Ai nuk e di, ky është problemi i tij, kupton apo? Ai nuk di kush e ka përfaqësuar. As Fieri apo Mallakastrën apo, kështu do thoshti pse duhet ta di. Mirë, unë e kuptoj këtë gjë, e kuptoj. Jo, më duhet ta di. Një deputet duhet ta di vlla historinë. Po, pra, po kjo është fatkeqësi gash. Është fatkeqësi dhe shiko, kjo është me qëllim, ë? Sepse këta do shikosh nesër ti çfarë do bëjnë këta. Që data 29. Do shikosh nesër ti çfarë do bëjnë në Tiranë. Po, hiç mendja se ne jemi o 28-a o 29-a. Më raf të pika, mo, hiç mendja. Kjo që ti do ta shikosh nesër, të gjithë këta që sot në një heshtje do glorifikojnë ata të cilët vëran këta të sotmin. E kupton ç'a, më thënë, si është historia e Shqipërisë? Pra, ata që do glorifikohen nesër, do glorifikohen sepse vran, arritën të persekutonin, të vrisin këta që u bën omazhe sot. Ky është, më thënë, nuk ka 2 ore, nuk do ketë vend dytë në botë, si ne. Me këtë lloj historie. Pra, po mirë, turp nuk na vjen edhe. Kjo është turp e marrë. Po, turpi është për ata që kanë moral. Problemi është që
ne mbajmë emra sot, si shta dhe zotria pak më parë miku jo, Azmeri, po. Azmeri, që mbajmë emra kriminalësh, more, kupton? Dhe nuk mbajmë emrat e filmëtarëve të pavarësisë. Ke në Fier ti Lagja, 24 maj tot ai, kongresi i asaj ai Përmetit, Po. qa është ajo, konferenca e 5, Lagja 1 maj, po. Datash terroristësh. Data dhe terroriste. Do me thënë, Lagja thot ai Liri Gero. A gjetë ti tani, Liri Gero është një femër, njëna këto. Shtu që nuk do të, shiko, nuk e kam për ta në atemuar, no, kupton? Dhe nuk ka emrin e themelusit të Fierit, Omer Pash Brion, Kareman Pash Brionit. Omer Pash Brionit. Që ka themelur Fierin, si thona se kanë dhe një, e kupton qa nivelesh është sot. Avokat, do më presësh një sekundë se ka ardhur një miku joni për bashkët këtu te podcasti. Unë i thash futu me link, ka ardhur dhe të vinë prifti. T'ja hap pak derën. Po se do t'ja hap pak derën. Po bra, prandaj të majta çik avokat, që trish edhe me shkencëtarin. Edhe unë pak do futet profesori pastaj. Po profesor për ne më bëj. Bëja ti thoya. Po thoya. Po e shiko nuk e them këtu. Jo të gjeriti do për si do. Ja pra avokat, se është duke unë gjitur shkallëve, unë e hapa derën. Ti shkruaj që e ka derën e hapër, se e të vini po vjen këtu. Më mori para 2 ditësh telefonu ku lidha do të më pas. Mandi, bëhe gati këtë kamerën tjetër këtu vlla. Bëhe gati këtë kamerën tjetër këtu, se po vjen edhe doktori të vin prifti. Ja, erdhi. Ja, doktori, për shembull, është shembulli më i mirë që ne nuk i duam njerëzit e mirë. Hajde direkt se jemi me avokat Kujtim Cagranin, doktor, me një mikun ton për bashkët. Qëllove direkt me smish. Ja pra kemi mbledhur ca patriota, nuk e se jemi boshë o Kujtim. Ca patriota. Profesori. Ca patriota i kemi mbledhur. Është më i miri për e krejtve i themu. Ja, doktori është shembulli se si ne i baltosim patriotët dhe njerëzit e mirë të ndeshëm. Doktori është tipik shembulli. Dakor, Gash? Një be e solla. Djem të rinj që ndikojnë tek Skënderbeu në Vjen i solla. Shkencëtarin shqiptar e kam sjell. Profesor Lush Susaj do vi, Dritan Goxhaj do vi gjatë javës, Ermir Gjinishi do vi gjatë javës, Alban Kraja do vi gjatë javës. Qa të bëjmë më shumë, se aq fuqi kam o ti, Kujtim. O ti ti të duam të gjithë. Jam trupi matë shumë, po s'mbaj shumë. Ja, të duam të gjithë, të duam. Ndërkohë që neve vazhdojmë bashkë sa po të kryej diçka doktori. Dhe fillon, mandi të lutem vlla, kur të vi doktori e di veti, atë e di që do të më rrafësh, se e di çka kërcënimi më bëni mandi. Tha kur të gjej tek tha, do ta tregoj unë tha, po tani vazhdo, jepi. Më ngarko. Kë ke aty ke në profesor aty? Ke profesor? Që me profesorin mund të bësh debate të gjitha llojeve nga historia, të shkenca, të artit, të kultura. Që që profesor Kastriot Dimu është brillant. Që do ta njohësh edhe, po e njohët e njerë do ta ftosh gjithmonë pastaj. Atëre, po jo më... Të kamerak vetëm. Profesori e ka ftesën publike. E ka direkt ftesën publike, e shiftuar në tru podcast. Mund të vësh me profesorin mund të vësh një temë, çfarë do lloje ti e ke gjatë kështu, e ke... Për Austro-Hungarin mbarojën. Po mbaron, jo Austro-Hungarin, karon më matana ky, kështu që... Po unë për Austro-Hungarin mbaroj, e kam qef Austro-Hungarin, se ata na ndërtuan si shtet, që është e vërteta. Ja bën anakëlqyra Gash ja bën. Pa Austro-Hungarin ne do ishim si kurdët. Po më thoshte avokat Goxhaj një informacion, Kujtim, që Kajzeri
perandori Austro-Hungaris, pas ka filluar të japi para që në 1850-ën shqiptarëve Arnaut që të pranonin që janë shqiptar, o vlla. Po, A e kupton çfarë të merri është? Dum babën. Jena Po dëgjoj pak ut me bukra pa. Gash. Me bukra është që ne sot nuk as e kujtojmë as Franz Josetin dhe as Kontin Beltor. po. Ky është turpi më i madh, mos mirënjoh sa deri në sa të ban më, e kupton? Me thënë, ne në vend të vendosim emër atyre, tu rrugë apo institucioni apo sheshi, vendosim emrin Vasi Shantos. E kupton ti pacient, prandaj që ky popull është pacient vlla. Po shikoj o kujtim. Neve jemi të pushtuar nga Jugoslavia, vlla. Po shikoj një sekond gash, të them diçka, pastaj vazhdoj. Po. I ke vënë re këta kur vin puna për Greqinë, vlla bë patriotë më dhënë, kur vin puna për Serbi nuk ndjen, i ke vënë re more. Çfarë pisash janë këta njerëz? Për Greqinë, këta që Greqia po i mban me bukë. Ti e di sa ashtu jam unë për të? Futu direkt, doktor, se sot jemi... Mande, të lutem...